Këtë javë jemi në një prej vendeve ma të rëndësishme të historisë së re të Kosovës. Ky kompleks për çdo vit thuhet se vizitohet nga gjysmë milioni qytetarë. Të tillë burra lindin për mua lindin një herë në 1000 vjet. Jemi të një gjaku dhe gjithçka për neve ka ndjeshmëri këtu në Kosovë dhe veçarisht në Prejkaz. E fitove pavarësino, moj Kosovë!